Nga data 2 dhjetor, qytetarët e komunës së Podujevës dhe Megjër do të kenë mundësi të marrin shërbime shëndetësore në urgjencën mjekësore Doha, projekt ky, i cili u inaugurua nga kryeministri i Kosovës Albin Kurti dhe ambasadori i Katarit Jaber Ali Al-Dusari. Kurti e cilësoi urgjencën mjekësore Doha, e cila kushtoi 1.7 milion euro dhe tashmë ka një sipërfaqje prej 1600 metër katror si një projekt madhor. Duke pasur parasysh pozicionimin strategjik përkatësisht edhe afërsin me pikën kufitare në Merdar, urgjenca do të na shërbej jo vetëm për qytetin dhe mbar vendin, por edhe për rajonin e veçanërisht për bashkëdhetarët tonë nga Dugina. Edhe më herët ka pasur aktivitetet që janë realizuar edhe përmes organizatave të ndryshme jo qeveritare. E gjatë vitit 2022 janë realizuar projekte në vlerë prej 5.5 milion euro. Ambasadori i Katarit në Tiranë dhe Prishtinë, Al-Dusari, u shpreh se ky projekt pasqyron raportet e mira ndërmjet dy shteteve. Ky projekt pasqyron thellësinë e marrëdhënieve ndërmjet Shtetit të Katarit dhe Republikës së Kosovës dhe shpreh për kushtimin e Katarit për të përmbushur projektet zhvillimore dhe shëndetësore që i shërbejnë shoqërisë kosovare dhe kontribuojnë në rritjen e stabilitetit të mirëqenies së saj. Ndërsa kryetari i komunës së Podujevës, Shpëtim Bulliqi, tha se qytetarët nga tani e tutje mund të gëzojnë shërbime shëndetësore me teknologji dhe infrastrukturë të përparuar.